Surja Lukman, 34 ajete Me emrin Allahut, të gjithë më shirëshmit, më shirë plohotit Elif, Lëm, Mim Këto janë vargjët të librit ploturëci U dhërëfyës dhe më shirë për punmiret Që kryhin namazin, japin zekatin dhe besojnë bindshëm në jetën tjetër Këta janë uzuar nga zotit tyre dhe vetëm këta janë të shpëtuar Ka disa njerëz që sajojnë të regjime të kota për të shmangor të tjerët nga rruga rrugaj Allahot me paditurin e tyre e për të ta me të. Njerëz të tjil i pret dënimi poshtrues. Kur ndë njerit prej tyre i lezohen shpalje tona, a i e këthen shpinën me mendje masi, si kur nuk i ka të gjuar, si kur janë shurduar veshët, andaj, je pulojmin e dënimit të dhemshëm. Me të vërtet, ata që besojnë dhe bëjnë vepra të mira, do të gjendën në kopshtet e dhuntis, në të cila do të qëndrojnë për herë, premtimi Allahot është i vërtet. A është i plët fuqishmi dhe i urti. A ka kryuar qejt pashtyllat të dukshme, ka vën male të palë në tokë, që ju të mos lëkundeni dhe ka shpërndarë në të gjithë farë gjalesash. Ne zbresim ujnë nga qeli dhe në përmjeti kimi bërë të mbi gjdo loj bime të mirë. Kjo është krimi Allahot. Më të regoni qëfar kanë kryuar të tjeret posti. Asgjë, por keq si janë vërtet në humbje të plotë. Ne i dham lukmanit urtësin. Falenderoj Allahun. Kush është falenderues, e bën për të mirën e vetë dhe kush mohon, ta di se vërtet Allahu është i vetmi i aftueshëm dhe i denj në lavdrim. Kujtoj kur Lukmani i tha të birit, duke e këshiluar. O, djali im, mos i shëqëra Allah të asë gjën në adhurim. Pa dyshim, i dhujtaria është një shumë e madhe. Ne kemi urdhëruar njeri unë që ti nderoj prindrit e vetë. Nëna e kam bartur atë duke duruar mundim pas mundimi, e ndarja e ti nga gjiri është brenda dy vjetësh. Ne i thama ti. Bahu falenderuaz ndaj meje dhe prinderve të tu. Tek unë do të kthehini të gjithë. Nësa ta orvaten që të mosho qërosh mua në adhurim në diqka, për të cilën ti nuk ke djeni, mos i do gjo, por silu mirë me ata në këtë jetë dhe në dishë rrugën e ati që drejtojë tek kënë me dhe Pastaj, tek kënë do të këthejhini dhe unë do t'ju lajmëroj për atë që kini bërë. O, djali him, edhe veprën e rëndë sa kokra e sinapit që ndodhet në shkëmb, në qjeja po në tokë, Allahu do të nëzjerë në shesh. Me të vërtit, Allahu një mirë gjdo imëci si dhe i ditë të gjitha fshehëcit. O, djali im, kryje jenë amazin, urdëroje të mirën, pengoje të keqen dhe bahu i durueshëm për qfar do që të godet. Me të vërtit, kjo është thelbi patundurit të gjitha punve mos i trajtoj njerëzit me nënçmim dhe mos ec në tokë me mendje malsi, sa Allahu nuk i do mendje mdhejt e mburacakët. Ec me kujdes e i përmbajtur dhe fol me zë të ullt, se zëri më i vrasht është zëri i gomarit. A nuk shini se si Allahu ju ka bërë të mundur të shfridzoni të gjitha ato që gjendën në qej dhe në tokë dhe ju ka mbuluar me dhëntit e ti, të dukshme e të padukshme, e me gjithatë, Disa njerës polemizojnë për Allahun pa kur farë djenije, pa kur farë rëfyësi dhe pa liber në Kur aty në u thuhet, ndi që një atë që i ka shpalur Allahun, ata thonë, jo, ne ndjekim fjene të parëve tanë. Kështu është, edhe pse djali i thëret ata në dënimin e zjarët. Kushtë i dërzohet Allahot, me tërë qenjën e ti, duke qenë punë mirë, a i është kapur për vejgan më të fort. te ka Allahu do të kthehet gjdo gjë. Sa për ata që nuk besojnë, ti o Muhammed mos u brengos nga muhimi i tyre, ata do të kthehen të ne, e ne do të njoftojmë për ata që kanë bërë. Me të vërtet, Allahu di që ka në zemrat e njerëzve. Ne ata do t'i knaqim për kosisht e pastaj do t'i hedhim në dënimin e ashpër. Nëse ti o Muhammed i pyet ata, ku shi ka kryuar qej dhe tokën, me siguri që do të të thonë, Allahu, atëherë ti thua ju, qoftë lavderuar Allahu, por shumica e tyre nuk din. Allahu ti përket gjithshka që gjendet në qej dhe në tokë, vërtet, Allahu është i vetë mjaftuashmi, edhe i denjë për lavdrim. Si kur të gjithë drurët që gjenden në tokë, të ishin pena e deti boj shkrimi, e ti shtohen ati edhe shtat detet e tjera, nuk do të shtereshin fjalet e Allahot. Pa dyshim, Allahu është i plot fuqishmi dhe i urti. Krimi dhe rinjallja e të gjith është njësoj si krimi i një njëri të vetëm. Vërtet, Allahu i do gjonë dhe i shetë të gjitha. A nuk shini sa Allahu e këthen natën në ditë dhe ditën në natë, se ka nështruar djelin dhe hënën, e se cili le visë për një kohë të caktuar, dhe se Allahu e di mirë që farë punoni ju. Kjo është kështu, sepse Allahu është vërteta, ndërsa që farë adhurohet në vend të ti, është e reme dhe se Allahu është i lartësuar dhe i madhërishëm. A nuk e shini se anijet lundrojnë në përdet me dhëntin e Allahot, për që të reguar disa nga mrekulit e veta. Këto janë vërtet të reguës për gjdo njeri të duruar, dhe mirë njohës. ata ta imbulan vala si pëlhur e thrasin Allahun me devoqëmëri të qiltër, por sa po a i shpëton, duke i këthyra ata në tokë, një pjesë e tyre lëkunden. Në të vërtet, shpaljet dhe mrekullitona i mohojnë vetë të mashtruesit dhe mos mirë njohësit. O njerës, friksoj unë i zotit tuaj dhe friksoj unë i ditës, kur prindin nuk do të mund të ndimoj as pak fëmijin e vetë, e asë fëmija nuk do të mund të ndimoj sa do pak prindrin e vetë. Premtimi Allahut është vërteti sigurt, pra ndaj moselini jetën e kësoj botët ju mashtrej dhe asë djalin moselini të ju mashtrej për Allahun. Pa dyshim, vetëm Allahu e di orën e caktuar. A i e zbret dhe e di ditë ka në barkën e shtatë zanës. As një njeri nuk e di që të të fitoj nesër dhe as kush nuk e di se në gjvend të të vdesë. Me të vërtet, Allah është i gjithdishëm dhe njohës i gjithdo gjëje.